do të shkojmë tani drejt për drejt në teatrin Dodona, atje sonte do të jetë premiera shfaqjes Dashuritë e Presidentit, apo jo Agron? Po, po thotë kjo si presidenti? Ah, jo. Jo. Doja. Pse ju kursi diet? Florinda, mirë mëngjesi. Florinda, mëngjesi. Po bën dritë natë rrësi. Po, e vërtet. Mirëmëngjesi për ju në studio dhe mirëmëngjesi për gjithë shikuesit ton. Po, është një ambient teatral më. Pyetjen ta boni shumë të mirë Edita, po tash Svedina. Vazhdo Florinda. Atëherë Edita dhe Agron, unë jam bashkë me Doniken edhe me Adelinen, dy aktore shumë të bukura që tashmë janë të njohura edhe për publikun. Ne do flasim bashkë për shfaqen që do jetë sonte premier, por nuk jap detaje unë, do flasim me të dy aktorët që do të na tregojnë edhe detaje edhe rreth punës që është bërë për këtë shfaqje. Mirëmëngjesi të dyave. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Donika. Mirëmëngjesi. Do të fillojmë intervistën nga detajet prej kur keni filluar të punoni për shfaqen që do jepet sonte. Atëherë, ndoshta fillimi i fillimit ka qenë Adelina, që ka lexuar dhe ka dashur dhe ka zgjedhë tekstin. Mandej hapi i dytë ka qenë ftesa që më ka bërë mua për me qenë pjesë e kësaj shfaqje. Mandej puna në ambientet e fakultetit të arteve, me shumë mundime për shkak të situatës pandemike. Mandej kemi punu një pjesë të kohës, një pjesë shkurtër të kohës edhe në Dodonë. Edhe sot, jo sonte, se ne jemi mësu me i pas shfaqje të mbrëmje, po fatkeqësisht tash kjo do të jetë sot në orën 16 pasdite. Mirë. Atëherë sa i përket punës që është bërë, sa është ajo periudha, sa ka qenë e vështirë vetëm për shkak pandemisë? Si punë, si proces nuk ka qenë e vështirë. Kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë e kom cek shumë herë. Na ka shku letë, kemi pas një komunikim shumë të mirë bashkë. Mirë, por pandemia po, ka shkaktu pak problem, se kër ishim mes të procesit, u rikëthi Covid-i, dhe më thonë u rritë numri shumë, edhe nuk e kemi ditë që ka me ndodhë. A ka më ndërprej, a ka me vazhdu, mirë po, mas ne na thanë që vazhdojnë me 30% solës, kështu që mirë ka shku, më përgjithsi mirë. Nga ka ardhë kjo ideja për këtë shfaqje Dashuritë e Presidentit? Po. Po, para kësa i shfaqë, unë e kom punu një komedi, ma ndej kom pas shef edhe një herë me bëdhe një komedi. Mirë, po tu me ndu, tu ledzu, thash, nështëta ma mirë kishme qenë me ardhë me një dronë. Kështu që unë tekstin e kom njoftë edhe ma heret, e kom ledzu. Nuk e di vetë, veç më ka ardhë, ashtu vetë ideja. Jeni tri aktore? Jo, në shfaqë jemi dy. Unë, Donika, po, edhe regjisori Agnes Nukshiqe, e cila është edhe aktore. Pse kjo tim? Ndoshta është një ndryshfaqje që është veçu mas shumëti. Une, si gazetare, nuk e kom po dheri me tashe, ka qenë një tematik e tilë, që ndoshta dhe kove të fundit ka ndiku pak edhe në jetën tonë. Po, pse kjo tim, Dashuritë e Presidentit, kjo tekst është i bazum në ngjarje të vërtet, dhe me thëmë flet për Presidentin e parë të Amerikës, George Washingtonin atë ko, mirë po na e kemi këthy në kohë sotit, pse e kemi këthy se fatkeqësisht, kjo temë është aktuale edhe tash, në me thonë është aktuale në gjithë botën, ku ka nështa përbalje mes një grusën e një dashnores, si qoftë një njerit pushtet që mëse jo, nuk ka rëndësi, është temë shumë e theksume, për thonë fatkeqësisht, kështu që na kemi pas qef me trajtu, pse jo, se më i me thonë që i prek njerës, ose dikush e gjem vetën dikon, nështëta ka dashnurja, nështëta ka gruja, nështëta diçka e prek, po. Donik, dim që merë pjesë në shumë shfaqje e aktore, shumë e mire, ma dhe që të njomi të gjithë, unë e vetë dhe të ndjeki shpesh në televizion, por sa ka qenë më veçant kjo që kjo shfaqje që të disot do jesh pjesë e sojna, edhe keni dy, jeni të dyja një dy roli kryesore. Nuk përdi në cilin roli e ti. Unë jam në rolin e gruas, Martës. Për mua, se cili rol, se cila shfaqe që e kam punu në diri më tash, ka qene veçant, edhe i ka pas ato detajet dhe finesat e veta. Normalisht, edhe se cilin rol që e kam punu, unë jam mundu mi a dhanë dhe veçantin tem, kështu që pa tjetër procesi, e veçanta e këti procesi ka qenë njohja jam me Adelinën,
të cilën nuk e kam njohur. Është hera e parë që bashkëpunoni? Jo, kemi punuar edhe më herët një shfaqje, po meqense rolet tona kanë qenë të vogla dhe provat kanë qenë shpërndame, rallë herë na ka ra me u taku, po këtu kemi qenë intenzivisht bashkë gjatë gjithë kohës. Unë nuk e kam njohur Adelinën dhe i kam thënë që nuk kam pas kurfar mendimi për ty, as mirë as të keq, thjesht nuk të kam njohur. Po mandej që ka ra kjo shfaqje dhe kam njoft, me të vërtet ka qenë knatësi. Kemi punu me shumë knatësi dhe me shumë dashni. Edhe rallë në herë takoj kolegët ose kolegët, ka, po janë matë rallë ata që për një mend e dojnë për mbajtjen, edhe dojnë me punu, nuk kanë një nati, nuk kanë gjelozi, nuk është shtymje, po është diçka, hajde kemi me bo bashkë. Edhe ona dhe Adelina kemi qenë të hapëna për kritika, për sugjerime, për kështilla nda njëna tjetërës edhe gjithë shka e kemi bo bashkë. Sa ndikojnë marrëdhëniet me kolegët, si që përmende si ke pas për kraje, ftesën për Adelinës? Për të tjere të shfjolla? Ndikojnë. Për mua është shumë e rëndësishme që me pas dëshirë edhe dashni edhe përkushtim gjatë proceset. Nëse këto mungojnë, atër procesi me të vërtet fillon me u bojë mundim shumë. Është sikura i zgjimi në orën 6 mëngjes kur nuk dënë. Kështu që pa tjetër që duhet me qenë raportet e mira. Nga njerë edhe nuk janë. Mu për vete nuk më ka rastis kur me pas raportet të këqia me dika, po vrejen nga njerë disa tensione në cilat këtë proces nuk kanë egzistu. Shumë mirë. Do flasim për shfaqen. Prap, me na të regu sot do jepet premiera, por do ketë edhe hapjet e shfaqeve në teatrit e tjera të Kosovës, apo do tjetë vetëm në Dodona? Njëherë kemi mendu veç për premier, mas ne i kemi disa repriza që po mendojmë me i bo në Fakultetin e Arteve. Sa i përket udhëtimit në qytete tjera, nuk e kemi diskutuar alo. Ndoshta është temë e ndihshme që duhet shfaqet edhe në qytetet e tjera. Po ndoshta do Covidi për shkak edhe ka ndikuar kjo që me pas edhe numrin e kufizuar, po që është numri i tepër i kufizuar. Me siguri që kemi me udhëtu, tash normal vijnë ftesat prej teatrov, edhe po besoj që po. A keni menduar me bashkëpunim ndonjë një shfaqje tjetër, diçka tjetër, një temë, diçka tjetër? Adelina, ende kur ishim ato ditë, ndoshta para dy javëve, tha unë po du me bë edhe një tjetër projekt dhe me punu pra bashkë të nikë, se shumë jemi kënaqë. Thash, hajde po e përfundojmë këta se po na metën gjysë, pse ishme me të vërtet tension për shkak të Covidit, apo na mbyllin, a nuk po na mbyllin, apo mbetemi pa e bo. Edhe kishim punu gjatë, tash një muaj e gjysë më kishim punu bashkë, se ka qenë edhe një proces shumë interesant. Na kemi fillu shfaqjen me Benin, një pjesë provave dhe ai ishte shumë i angazhuar në televizion, në teatr dhe gjithkohë ndashtu dhe tha, unë nuk kam e mujtë me qenë gjithmonë me ju, po merën e një regjisore dhe unë e vi herë pas herë. Më ndej na u mundu me marë një regjisore e nuk pati koha sa jo dhe na mbetëm na dyja. Edhe kemi punu një muje gjysë, kemi shtru shfaqen, po kemi punu veç vetë. Nështë edhe për atë dhe ka qenë e letë dhe nuk jemi kasafytë se kemi qenë veç na dyja dhe jemi pajtue, jemi këshilue, jemi... Sa me ndoni që duhet me bëhë kësi loj shfaqje që njerëzit më vedisu? Jo vetëm kjo asodit, në përgjësi për temat aktuale që pëndodhen brenda shtetit tu. Qofë sociale, qofë tjera? Po me ndoj që jo vetëm në Kosovë, nuk do të isha bëhë kështo një njeri që me ndonë në njërë provinciale, rajonale, është e gjithë bota që për çdo ditë përballet me problemet lloj-llojshme. Kështu që përderisa ka probleme, po mendoj që ka nevojë edhe për shfaqje për vetisim. Po, kjo ndikon edhe publiku, normalisht. Po, pa tjetër. Na për publikun e bojmë gjithmonë, në që ata me marrë diçka. Adelina, për fund, diçka që ndoshta neve do të na jep si këshill, diçka që do të ketë projektet e ardhmen, që do bashkëpunoni bashkë? Po, unë e nifna si tip në shoqni që nuk kom qef shumë ndru personat ofër vetës, kom qef me mbajt njerëzit e njejt ofër. Kështu që në projektin e radhës pa diskutim që me shumë qef eftoj prap do nikën, as nuk e mendoj dyherë se kemi kalu shumë mirë. Atë vionet, da. Me sigurin po. Qka kisha pos qef me cekë, që këmë posë qef me cikë shumë oti, është mas pari unë i falenderoj këtë media që e kam bështet projektin tonë për talet. Mirë po unë kësha posë shumë qef që mediat me konë shumë ofër teatrit.
shumë ofër shfaqeve, shumë ofër projekteve. Nuk po thëmë veç në këtë shfaqe, se thash nuk ka mungu për kroja, mirë po kësha pos qef me konë informus për gjitha shfaqe që ndodhin, sepse ka shfaqe shumë të mira dhe mund vjen keqë, se më ka ndodhë realisht në rjetet e mija sociale, më më thonë dikush, unë kam qenë për herë të parë në teatër, sepse e kam po që ti e ke postu në rjetet sociale dhe kam po së qef me po. E më më vjen shumë keq me kalu një person i mosh. Mesatore më së me ditë si duke teatëri. Kështu që unë mendoj që nështë ta një përgjëtësi të akonë dhe medjavë, sepse po informojnë nështë ta po mbushin informacione më të parënësishme të ilon anash ato që duhet. Dhe që është një punë shumë e madhe. Dhe që është një punë te për e madhe. Mirë, edhe për Donikën, diçka për fond që do të na thot sot, për ne dhe për gjithë shikuesit që po na ndjekin dhe që do të marrin me shikues faqen sonte. Unë nuk kisha me prish ato që ka e tha Adelina, se foli te për mirë. E përmende, do më thënë, shfaqes to nuk i kam mungu përkrahja mediale, po nga njëherë disa shfaqe me të vërtet janë të mrekullushme dhe kalojnë pa u ditë, ndështë është përqësie gazetarve, mu profilizu pak ka kultura, me përcjel teatrin, falimderit i shumë që ke ardhë. Unë do vi tash regullesht, jo, unë stani. Kështu që nuk isha me prisha ta që ka e tha Adelina, teatri ka nevoj për përkrahjen e medjave, jo na me thirë medjat, ata du të me në ndjekni, vese ju e ndjekni lojmin, na bojmë shfaqe. Ju e një lojmin këtë rast. Po, na e vi lojmin. Kështë që kaqë. Okej. Për gjithë shikuesit, sot në ora 4:16 do t'jepë shfaqja dashurit e presidentit, këto i kom aktoret, që do jetë një shfaqje për bësoj shumë e mirë, nuk e di sot do zgjas. Dikun 45 minuta, 43. Ta manë që na edhe me dollë të knoqën, kështu që juftuna në teatrin, do duna në ora 16:00 me qenë këto, edhe agrën edhe dita nuk është keqë edhe ju me ardhë, bashkë me mu. Vetëm ta përmendë edhe diqka që mos të keqë informohen publiku, me që kapaciteti salës është 30%, lihohen vetëm 44 persona në këtë rast në salën e Dodonas, kështu që na publikun që kemi dasht më artë, e kemi ftu, paka shumë, kështu që nuk përbëse që kam e pasë në psikologës, do të ketë repriza, na kemi mi postu në për rjetet sociale, kështu që mundën atëherë me qenë të mirë së ardhën. Po, shpresojmë që të ketë edhe repriza, me që është një shfaqe e ti, se aty në pëmdu gëti mbiti hatre. Fjorina! Hagrën e dita, kashën nga kjo intervjis, por në... A, din si është një kjo punë? Si kur kërja që diku i ftesën për dasëm edhe lutësh më smetar në dasëm. Shalla zve. Na e bënëm këtë shumë vanë. Oshë dosh djemë e thirë, unë e këmë tine teatrin do dona, oshë dosh djemë e rezervu biletin, kështu që oshë fajit e na. Faleminderit shumë Florinda për gjitha informacionet, i përshëndesim edhe tëftuarat. E urojmë që gjithë shka të jetë së mbara, apo ju në të shfaqim. E, kemi folur për shfaqen, pra, dashurit e presidentit që ipet sot, si që nga tha, jo sonë të sot ipet në teatrin Dodona në krye qytet, sot përshkak se edhim që deri në orën 7 tash përpumbyllën gjitha institucionet, gjitha lokalet edhe qarkullimi, madje, në përprishtin, kështu që detyrimisht gjitha aktivitetet duhet të kryen para... Në fakt, kemi mësuar që sonë të se gjoherë në mbrani, e thuaj se... Mësuar që dita të zgjas më shumë, edhe së përna pëlqen kjo. E thamë, odje, me delfine, në fakt që dita po është shumë a e shkurt është, sepse po duhet krejt aktivitetet me i përmbyllë shumë a heret në mënyrë që në orën 7... Në ora 4, thuaj se po bët... Po, prapë. Po, në orën 7 me umbyllë brenda shtëpive dhe mos me planifiku asgjë jashtë asaj kohë. Tash jemi gati, nuk e dini se është gati dhe studio në kanalin e tretë për të transmituar edicionin e tretë të lajmeve, po shkojmë njëra atje. Se jemi në pjesën e tretë. Në pjesën e tretë kemi edhe informacionet të tjera, dominojnë ato nga sporti si gjithmonë.